është Nevruz Rama. Priardhja e tij është nga qyteti i Gjakovës, mirë po tani e disa vite jeton në Prishtinë. U martua në moshën 29 vjeçare me një grua nga një familje e shkolluar, mirë po edhe atë dashës dhe luftëtar. Ajo është motra e dëshmorit Edmond Hoxhës. Tani kanë krijuar familje, kanë dy fëmijë dhe të dy të martuar. Unë jam Nevruz Rama, nga fshati Botush, komuna Gjakovës. Jetoj për 75, jetoj në Prishtinë. Kam punu në kërë 22 vjetë, ta shemë pensionerë. Ma nesën e kam qëtu afën të Fontana. Dhe jam i martuar, kam dy tjenë të martuar. Madhën e kam doktor stomatolog. Në voglin e kam ushtarak, ka krya uku në akademin. E vogli ka dy tjenë. I madhi nuk ka thëmijë ende. Me gruan unë njoftua në moshën 22 vjeçare, ndërsa ajo ishte vetëm 19. Kjo gjë i pengoi familjes, sepse ishte herët që në atë moshë të njoftohej me dikë. Mirë po më vonë e kuptuan. Ajo ishte nga një familje e të burgosurve politik, gjë që shpesh e kishte të vështirë të gjente punë. Bashkëshortin unë jam njëftu në moshën 22 vjeqarë, 75, që të kokurën e vishan Prishtinë fakulteta, e ishte në gjimnazë atje në Deçan, dhe jam njëftu më të. Të gjitha familjet në të kohë, s'kam pa qef, vajzër në moshë, përshamë 19 vjeqarë, me vendosë për fatin e vetë. Shtu që si fillim pak ka qenë kundështim, po ma vonë jem pajtu. Me ardhen e sajë në Prishtinë, në fakultet, edhe unë isha konë fakultet, po unë hira në punë 76 dhe ndëpreva fakultetin, ku se shoqja e vazhdoj dhe krev. E kreva e fakultetin, po në 81 në diplomoj, ishte familje bulgosën politikë, vlau i sajë bërgosë në 81, nga regjimi sërbë, dhe mbeti 7 vite pa punë, për shkak të nacionalizmit. Dhe kështu ma 7 vite ka hinë punë në kek aty ku kom qenë edhe unë, dhe ta shende punën ajo në kek. Jo, nuk ishte pëngesë për mua, sepse e unë isha në fakultet këtu, në shkollën mes me kisha kry në Gjakovë dhe e pas se pëse mes me përnu edhe në gruja, për me pas një jetë matë një një një. Pas ta e unë e babën në atë kohë e kom pas, a i ka qenë 14 që lindun, e kom pas mësus ka qenë në atë kohë, mësus i gjenerata të rritëshme. Po mas ta e vëgjimi e kam pas largu edhe këtu që e kom pasin duka gjinë Gjakovë në punë, nuk është marë më marës. Dhe nuk ishe pëngjes për mua pëse gryja të punon. Edhe pëse 7 vite s'kena lanë shkollë, sepse aja ka gjunë të Shqipërë, pa konkuru në Prishtinë. Pa këtë ishte se vikë pe komitetit qëndrorë atërë, se është familje nacionaliste dhe nuk bënë me punë. Martua në moshën 29 vjeqare, me shumë dashuri, me gruan që e donte dhe e ndronte të kishte jetë me të, por a i ndryshoj diçka në zakonet që të gjithishin mesuar. Dasmën e ti e bëri vetëm ditën e djel, u kritikua, mirë po me pas, të gjithë vepruan si kur a i. Në 80-ën jam feju, në 82-ën martova, vlau në kishtë në bërgë, për vlau i lemrej familjen e tha me bo dasëm, edhe pse unë jem bërgë, dhe më thamë mas me lam pa dasëm. Po e bona një dasëm, madhe, atërën fshat ishin zakonet, burat veç e grat veç, në përë oda, po në kisha dy oda, në odi kisha shok të mi, dhe në odi kisha ata pjesën tjetër,
pleqe mi që ku ta di unë. Edhe këtu bom dashë më martu, kaloj për mërkullia e dashë. Ishte hera parë që unë në fshat vendosa vetëm dilën ta bëj dashëm. Sepse në atë kohë bëshin 3 ditë dashëm. Unë vendosa vetëm dilën. Edhe për kunde kritikave që i mora nga fshati, pastaj të gjithë fillon për të njajten me e bon se thane pas ka pas mirë. 3 ditë u lëllëshën dhe kështu vazhdoja të e 3 ditë vetëm dilën. Tu që tash është ma mirë, tash dashma të përbo në hoteli, po bashkë. Që ka me ndonë për këtu dashma tash që përbohen? Edhe lidhjet në përgjësi? Paj, ma mirë është tash të dashma si përbo në për hoteli, po me njoft tash në përmun është me njoft. Në atë kokër e bëshë në ode njoft, se e dishe kush është kuj, kush e aj, miki miku të kretë, tash shkon dasëm, gjysën e njeft, gjysën që njeft. Bashkë, gra, burra, fmi, fort një këtë cejmë bashkë, lozim bashkë. A shdo është me shpenzunat, po mi u blik, veshje, mobilje, stëgji? Nuk me kanë kërkua, po kom bo dishka unë, atë isha në punë, kë kisha rogë një, babi punoj kë, dhe kom ble një farë mesatarë, kështu jo në ato, si kërkojshin të njerë, po mu nuk më kanë kërkua. Pse këta ishin familje shkollume, Vlona ka pas shkollum, edhe pse ishte i burgosin, ishte profesor i gjeografis, motrat i ka pas shkollum, edhe ato e në konë fakultet mjekësis, që nuk kisha penges. Nuk kërkojshin, po me di qka vesh, gjera elementare që po, duft. Po nga shoqëria, qësht kanë prit kur jem artu? Shokët e mi mirë, edhe mishte dhe të gjithë. Edhe pse ishte një kritika, adim pse dilën, po mirë. Kena kalu mirë, nuk harrohet ajo. Dasmi ishte për gëzim për qërë. Dalin, shëtisim, shkojmë fshatë, shkojmë bje, shkojmë deti. Kam dy fëmi, dytë jenë të martuun. Unë jetoj me djalin e madha. I vogli ka në matë që tjeni banesë. A jetën me gru me fmi. Gruja e ndë punon, unë e pëngjenerë, dalë, shëtiti, eci, upi kohën kështu. Kojdesëm njësej si për para që tash. Edhe pse në kuzhinë nuk jam një njëjë që nuk më i bëj diçka. Dhe më thënë e preferoj kuzhinën, zakonisht ma shumë ti salatat i pregatit i unë. Edhe pse kena nusën, nusëja i pregatit gjitha të unë. Po dy gra janë dyja të punojnë edhe unë ndimoj ka pak. Edhe pse ai është i lidhur shumë me fëmijët e tij, ka dy djem, thotë që të gjithë djemët pas martesës duhet të dalin me familjet e tyre të jetojnë. Është më mirë, është privatësi, gjë që edhe ai një ditë do ta bëjë. Me të thonë të drejtë, unë jëmë i lidhën shumë me ta, po tash nuk jetohet ma si për poran. Të voglit ja këna ble banesin një madhej, është shumë i lidhën me ne, edhe unë jam, edhe na jemi shumë të lidhën, edhe pse kom banesin time për me jetu me gjithë gruve, nuk muj, endë nuk, po mu i dohëm se ajë nuk ka thmi e të shofëm, ku të bënd thmi. Normal, kena harmoni, kena... nuk e shofë dishka pëngis. A ju martua me dashuri. Dashuria e tyre ekziston edhe në këtë mosh. Këtë e kuptuam nga fjale që i tha për gruan e ti. Nga sy që i shkelqenin kur përmendej emri saj. Por edhe kur në tregoj, se të gjithja kanë lakmin, kur i shohin ata të dy, së bashku. Unë kom kalu shumë mirë me bashkëshortin, sepse jemi martu me dashni. Dhe në kanë lakmi gjithë shokët edhe shokët. Si dhe mos shokët e gruës, thojnë se nuk kena pa mu dash ka shumë në me veti. Ende duëm, ende kem dashni, së kësë në fillim.
mendon që është shtuta, është respekti dhe dashnia? Po të na kanë egzistu dyjat, edhe dashnia dhe respekti. Ta shofë se nuk ka dashni, ma pak ka dashni, dashni interesi ka tash, ka dhe respekt shumë pak ka, të një respekti ka qenë maj madhe, maj një. Po ka respekt, ka mbahet pe familjes tash, ka mbahet pe familjes, unë tash familjen e gru se kom familjet njofte në gajinit, se janë, kanë dhonë edhe dëshmorë, vlavisa e ratë dëshmorë në 97-ën, me zërë parazitin, edhe më në të hoxha, ku se vlavë ma, ka një bërgosin politik, edhe e ndirë ka vdekur, dhe familja mirë, janë edhe femite mirë. Kjo ishte një. Po për moshën ideale, kur kështë kanë që duhet më martu? Për moshën ideale është 55 vjetë vë dhejnë 30. Duke parë se sa e vështirë është jeta, e duke kaluar në për sfidat të shumëta, porosia e ti është që të gjithë të rinjët të mësojnë, të shkollohen, sepse ata që shkollohen, do të gjejnë diku vetën. Porosia ime për të fëmija është për të rritë, të mësojnë shama shumë, të shkollohen, të dojnë prindët, se në qëfë që ti e dojnë prindën, atë edhe dënë edhe vetë vetën. Dhe pa shkollë, pa punë, pa kujo nuk ka edhe pse situata politike është atilë, po prapë munën më gjithë, munën më ata që shkollohen, që jenë taftë, që jenë pe gjënë vetën dikunë.